Bibliotekat në qytet, po të doni, në Tiranë, bibliotekat në përrethe, bibliotekat e shkollave, janë ca vënde skëter nëse përbohe si nishin bibliotekat i koncepton dhe si një loj paraj, se bibliotekat në vendin ton janë shfaqje të ferit, të kuptimin që janë bosh. Për fat keq janë bosh. Merrni edhe shkollat në periferi të Tiranës, shihni, ka biblioteka apo çfarë ka? Mund të bëhet se është shumë mirë që kemi sondazhe, qoftë edhe që na flasin për se sa po lexojmë, por është mirë që ta ndjekim pak çështjen, ta ndjekim pak problemin dhe një mënyrë për ta ndjekur kjo do të ishte, këtë gjë do të bëja, do të shkoja dhe do të bëja një investigim në thonjza, pa konotacion në fakt. Kërkim pa në një pretendim të madh, thjesht për të kuptuar çfarë ndodh. Për të parë çfarë ndodh në shkollat e Tiranës, në shkollat, ku diun, në shkollat e Kamzës, në shkollat, nuk e di, shihni se çfarë ndodh, a ka biblioteka në të vërtetë dhe çfarë tekste ka këto biblioteka? Ku ka qenë herë e fundit që këto biblioteka janë furnizuar me libra? Po të doni këto bibliotekat universitare. Le të shohim se si janë. Çfarë janë dhe sa mundësi ka lexuesi që të shkojë dhe të ketë qasje në literaturë, të ketë qasje në librat në botimet e fundit edhe kështu me radhë. Që të ketë mundësi të lexojë. Të gjithë përvoja dhe ne që dhe jo thjesht ne që merremi me librat apo jemi kështu të botës së librit, e dim fort mirë, po edhe qytetarët e thjeshtë e dim fort mirë që bibliotekat janë zërse nuk ekzistojnë dhe janë bosh. Dhe ky është një problem që për cilin dikush duhet të reagojë edhe është nëse ka financime për të shpërndarë apo mbështetje për të ofruar, mendoj që më së pari është rradha për të rikonsideruar dhe për të riparë çfarë kemi bërë keq dhe pse jemi në këtë gjendje dhe si mund të mbushet gjithë ky boshllëk që pastaj reflektohet edhe te sa pak lexojmë, edhe te pse jemi në këtë nivel, çfarë lexojmë, sa kuptojmë apo s'kuptojmë, edhe kështu më ngjelet.